ka koqë jeton, paktën ka ja një vit që jeton andej dhe kur vjen në Shqipëri e kap vetëm, thonë e kap sërish, flet shqip, e di mirë shqipen, por thjesht e i vjen më kollajshëm. Është e vështirë se the ka një vit që jeton andej. Është e vështirë kjo distanca të largohesh kaq gjatë prej saj. Është shumë e vështirë. Përgjithsisht duam që ajo çka thuhet në këtë emision të jetë e vërteta dhe të mos japim më mundësi askujt të shkruajë dhe ta ludojë gjëra nga më të ndryshmet. Çfarë do të thuash lidhur me marrëdhënien me bashkëshortin? E kam, është patjetër që nuk dua që them shumë, sepse vetë kuptohet, se mos harojmë që këtë emision e ndjek edhe vajza ime, dhe nuk do doja që ajo të ndjeshe si kur familja saj nuk është e plot, sepse është e plot dhe ne japim shumë dashuri, kemi një marrëdhënie të jashtëzakonshme, si dy partner të fort në kuptimin që njihemi që 16 vjeç, unë kam qenë shumë e re në atë kohë, dhe jemi totalisht të dedikuar mbasi Hanës dhe mundohemi të bëjmë çka është e mundur që ajo të ketë një jetë familjare të shëndosh. Por realiteti është që ne jemi të ndarë, ai jeton në Amerikë, unë jam në Shqipëri dhe kemi zgjedhur rrugën tonë. Mos ishte kjo një sakrificë shumë e madhe që i kushtoi familjes tënde të vogël? Nuk jam penduar sepse është ky është një rrugtim dhe jeta është e vështirë dhe nuk, do të them, them të vërtetën, në një farë mënyrë jam më me këmbë në tokë prej këtyre ngjarjeve dhe më kam bërë më të fortë.